kjo periudh, në mënyrë të veçantë, periudha pasi u shpall rezultati për Bashkinë e Tiranës dhe humbja në garën për Tiranën e kryetarit Partisë Socialiste, shoqëruar edhe me zëra, komente, aluzione apo edhe iluzione nga përfaqësues të ndryshëm të Partisë Socialiste, të cilët kanë lënë të kuptojnë që tek ta mund ketë në një sens reflektimi për bashkëpunim me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Ne kemi bërë të qartë dhe unë përsëri po e përsëris që Lëvizja Socialiste për Integrim është pjesë përbërëse e koalicionit qeverisës, është, pa dyshim, vlerë shtuar e këtij koalicioni, ndaj Lëvizja Socialiste për Integrim nuk mund të shërbej për të plotësuar tekat personale apo interesat personale të kryetarit aktual të Partisë Socialiste, i cili meqense humbi bashkinë, meqense është në opozit për herë të parë në karrierën e vet politike, të mund të përdor Lëvizjen Socialiste për Integrim që të katapultohet në karrigen e kryeministrit. Kur gabimet vinë në mënyrë të qëllimt, kur gabimet bëhen me vetëdije për të goditur balancën e pushteteve, për të eliminuar faktor të tjerë politik, kjo nuk mund të kalohet me një ndjesë formale, por ajo që duhet bëj autori i gabimit është të marë përgjegjësinë dhe të japë dorëheqje